Roza Lati në Big Brother VIP Albania. Roza Lati është shkëputur këtë periudhë nga televizioni, pasi thuhet se moderatorja do të jetë pjesë e castit të Big Brother VIP Albania që pritet të nisë në 10 orë ose janar, nuk është vendosur ende një datë fikse. Thuhet se gazetarja është ftuar të marrë pjesë edhe vitin e shkuar në këtë format, por me sa duket këtë vit janë pjekur tamam kushtet që ajo të jetë pjesë e këtij reality show. Por Roza nuk është i vetmi emër që po përflitet nga bota e medias. Një tjetër emër është dhe gazetari Drini Zeqo, por ende i konfirmuar jo plotësisht. Drini është duke drejtuar momentalisht programin e mëngjesit në A2 CNN. Të shohin çfarë surprizash pritet këtë sezon të ri.